Në banesën e Napoleon Lallës, ndjen të pranishëm nga da gjurëmët e një jetë aktive të Napoleonit në shërbim të familjes, qytetit i ti të lindjes dhe të vendit. Bi 26 takime ndërkombëtare si sportist e afirmojnë mjeshtrin e merituar të sportit Lalla si një nga sportistët më të talentuar dhe më në zë të viteve 60. Bashkëshorti i tij Frosina e kujton si njëri mjaft aktiv në familje e shoqëri, të respektuoshëm dhe të përkushtuar në dashuri njerëzore ndaj të afërmëve dhe bashkëqytetarëve. Me Napoleonin kam bërë një jetë normale, njëri dhe më thanë familjar, shumë dhe më thanë me respekt për prindet e ti, për mua si bashkëshorte dhe me një edukatë të këfmitë, duke dhanë edukatën e sjedhjes dhe të respektit për njerëzit. Jeta e tij ka qenë një jetë shumë aktive në punë, në shoqëri dhe në aktivitete të ndryshme. Rreth dhurimtarisë sportive të Napoleon Lallës, bashkëshorti i tij flet për sportin, ku Napoleon ishi i përkushtuar dhe lagjun të pashlyera deri në vitin 1964. Me sportin ka hik vazhdimisht në për këto kupat që organizoheshin në Republikës, nësa për ndeshjet ndërkombëtare, që ka qenë një aktivitet shumë i gjerë i Napoleonit, me 126 ndeshje ndërkombëtare, ne atëherë nuk ishim bashkë, nuk ishim njohur, por mrapa pasaj, unë kam qenë në këto kupat e Republikës dhe në 63-in në kampionatin e volejbollit Dursi fitoi edhe kupën e Republikës. Dhe në 64-ën Napoleoni pastaj u shkput nga sporti dhe vazhdoi jetën pastaj punës shoqërore që kishte. Por krahas sportit dhe veprimtarive shoqërore në Durrës, Lalla i njohur për kulturën e tij poliedrike, u shua edhe në fushën e artit, dhe sidomos me vënjen në skenë të operës Bitë e Skënderbeut. Në kohën kur është marrë me artin, në 67-68, në kohën që punonte në kantierin detar, ishte 500 vjetori i vdekjes së Skënderbeut në 68-ën dhe Dursi organizoi një opera nga klasa punëtore, sa atëherë ishin të gjithë punëtorë nga porti, nga kantieri detar dhe nga shumë ndërmarrje tjera që ishin fabrika që ishin këtu në qytetin tonë. Dhe Napoleoni ju dha roli i Skënderbeut dhe ai e kryu më së miri këtë rol duke realizuar një figurë tamam të lartë të heroj tonë kombëtar. Napoleoni është sot një vendere si një ndër sportistët më të mirë të vendit, me një shpirt të sinqertë të pasër, duke ndjerë vlerën e respektin ndaj sportdashësve, ai dhuroi qytetit Durrësit lojën e bukur dhe mbeti si një talent i pashuar në zemrat e banorëve të tij. Napoleoni krahas shumë medaljeve të tjera që mori, ishte shpallur dhe nderi sportit shqiptar, si dhe i që dhën flet mirënjohje për shembullin e shkëlqyer dhe rezultatet e larta në sportin e volejbollit, duke ngritur lart nderin dhe emrin e qytetit të Durrësit. Napoleon Lalla lindi në vitin 1933 dhe u nda nga jeta me 16 mars të vitit 2000.